Shpesh herë bëhet shumë zhurmë kështu për çështje teknike. Unë besoj se ka një çështje shumë të rëndësishme që është teatri është i shembur. Se cila është palë dhe cila nuk është palë, për publikun nuk është shumë e rëndësishme sepse të fare mirë mund zgjidhet nga ana ligjore, nga ana juridike dhe palët shkojnë në gjykatë kushtetuese atje ku duhet. Kurse në këtë agorën tonë po themi, çështja është që është një teatër i shembur, i cili i është dhënë bashkisë në mënyrë jo të rregullt, pra dhe është marrë sërish. Ju dha toka me gjithë teatrin dhe i jepet pas vetëm toka. Dhe kjo mua më duket e palogjikshme, po flas nga ana e një aktivisti se nga ana e publikut. Pra shembet një teatër si një lloj dikujt i japi një shtëpi me gjithë tokë dhe t'i aksejnë tokën por shtëpinë jo. Kjo më duket e palogjikshme. Zoti Meçi ose secili mund ta logjikoj nga ana juridike, nga ana logjike, mund duket e palogjikshme. Së dyti dua të tregoj një rrëfenjë vogël kështu me çështjen e arkitekt, dhe është vërtet një arkitekt shumë i madh, ka bërë shumë projekte, edhe është shumë prestigjios, por dikur në Kukës se tregojnë si rrëfenj që çojmë Ferrarin, dikur nga të fshatë dhe jepni jonë, se mendonin, sepse hante jonë Ferrari. Problemi është që teatri është shumë i bukur i ri, por nuk shkon aty, përveç aferës që thotë Zojan Kalaja dhe shumë juristë të tjerë, nuk ka harmoni nga ana arkitekturore. Ndërtesa e Ministrisë Brendshme, ndërtesa e Këllëshit. Çfarë do të ndërtesa aty nuk shkon. Asgjë që ndërtohet aty nuk ka harmoni, se u prish shkolla e Sahatit. Prandaj duhet dalte pjesa më rëndësishme. Ka humbur xhamia e Tembeut që nuk duket më. Është bërë një shtojc, është bërë një shtojc e një kullësh. Zoti doja dilja tek çështja që mendoj që është e rëndësishme, është debati midis publikes dhe privates. Dhe këtu besoj se publika dhe privati janë bashkuar në një shtëpi, në shtëpinë e kryeministrit dhe velia i cili është biri i tij po themi nga ana politike. Dhe çfarë është problemi? Edi Rama bën projekte, thotë e kam idenë që në 99-ën, 98-ën për ta shembur dhe do që ta çoj deri në fund. Ky nuk është bërë një debat publik për teatrin, realisht. Ne kemi parë që Erion Velia i ka dalë me disa aktor, me disa njerëz që i ka bler, realisht, por çështja nuk është bërë realisht një debat publik aq i madh sa pyetën dhe qytetarët e Tiranës, ne si qytetarë të Tiranës që banojmë aty, si e duam teatrin? Se, ok, dakord, ky teatr nuk bënte, edhe unë jam dakord që ai teatr ishte i vjetër, por për pos vjetërsis, ai kishe një vlerë nga ana shpirtërore. Dhe fare mirë, ai teatr, një teatr super ky ndoshta, mund të bëjë fare mirë aty krah operas ku po bëhet ato dy ndërtesa 40 kat. Me fytyrën, do të tokën për të qenë një fytyrë tjetër. Ambiente plot, pjesa e arkitekturës, pjesa e urbanizmit, ai teatri mund të ruhej fare mirë. Mund të ndërtohej në bulevardin e ri të Tiranës. Jo, e ka thënë